Presidenti Ilir Meta pa ditë në 3 prokurori kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvoranin, Lulzim Basha thotë se dosja e presidentit përmban fakte tronditëse. Dvorani e quan shantazh dhe shpreh i gatshëm të jap shpjegime. Partia Demokratike propozon që partitë politike të financohen 100% nga buxheti i shtetit për fushatat elektorale, por ky propozim nuk gjen mbështetjen e Partisë Aleate, LSI-s dhe opozitës parlamentare që kërkon ndryshim të sistemit. Arta Marku pritet të ankimojë renditjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë në garën për prokurorin e përgjithshëm, ajo rendit e dyta dhe i ka kërkuar Këshillit që t'i vënë në dispozicion pikëzimin e detajuar për të 3 kandidatët. Ministria e Infrastrukturës ankohet se Ministria e Financave ka refuzuar projektet e reja dhe ka ulur financimin për akset ku po punohet. Ajo sheh koncesionet si alternativë për tunelin e Llogaras, rrugën Kashar-Rogozhin dhe aeroportin e Vlorës. Ndërpriten bisedimet për formimin e qeverisë mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe LDK-s. Dy partitë fituese të zgjedhjeve do të presin zyrtarizimin e rezultatit, pasi gjithçka do të varet nga hyrja ose jo në parlament e koalicionit Nisma AKR. Armand Duka dhe Edi Reja pritet takohen për diskutuar mbi të ardhmen e trajnerit kombëtares. Tekniku italian dhe presidenti kanë shprehur dëshirën për të vazhduar, por vendimi pritet të merret në takimin e fundit mes tyre. Më mbroma të gjithë dhe mirë se vini në lajmet e televizionit Klan, është edicioni informativ ose 19:30 minuta, dhe jemi së bashku për të njohur tani gjërësisht me gjitha informacionet e përgatitura. Dhe presidenti i Republikës Ilir Meta ka kallëzuar sot penalisht në Prokurinë e Përgjithshme, në Prokurorinë e Krimeve të Rënda dhe në atë të Tiranës, kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvoranin. Në dosjen e dërguar organit të akuzës, kreu i shtetit thotë se ka prova të cilat tregojnë se Dvorani e shkeli me dashje ligjin dhe kushtetutën në zgjedhjen e antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese dhe ka kërkuar prokurorisë që të sekuestrojë materialet audio të mbledhjeve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Kallëzimin e paralajmëruar të premten ndaj kreut të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, presidenti Ilir Meta e firmosi këtë të martë dhe dërgoi në 3 prokurori, në Prokurorinë e Përgjithshme të Krimeve të Rënda dhe atë të Tiranës. Kreu i shtetit e akuzon kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për 2 vepra penale, shpërdorim detyre si dhe përvetësim titulli ose detyrës shtetërore, në lidhje me procesin e emërimit të antarëve në gjykatën kushtetuese. Meta e akuzon Dvoranin se ka shkelur ligjin në dërgimin e njëkohshëm të listave të kandidatëve për plotësimin e 2 vakancave në gjykatën kushtetuese që i përkasin presidentit të Republikës, pasi vendimi nuk ka qenë kolegjial, por individual. Nuk rezultoi që KED-ja në mënyrë kolegjiale të ketë marrë ndonjë vendim për mënyrën dhe kohën e dërgimit të listave pranë organeve të emërtesës, por ky veprim administrativ është kryer vetëm në mënyrë individuale nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Këtë akt, thot presidenti, kreu i KED-s e ka bërë qëllimisht që ta detyrojë kreun e shtetit të shkel kushtetutën që përcakton se presidenca dhe kuvendi duhet të shprehen me radhë për vakancat në kushtetuese dhe që presidenti të vendosin në pamundësi për të ushtruar kompetencën e tij për të emëruar gjyqtarin e dytë që i takonte sipas radhës që përcakton kushtetuta dhe ligji. Presidenti i Republikës pas emërimit të gjyqtarit të parë nuk mund të emëronte një herazi dhe gjyqtarin tjetër të gjykatës kushtetuese që i takonte atij. Së paku pa u shprehur më parë Kuvendi i Shqipërisë për zgjedhjen e gjyqtarit të tij në vakancën e parë të kuvendit për plotësim. Kjo ishte një manovër e qëllimshme për të imponuar presidentit të Republikës një veprim në kundërshtim të hapur me ligjin dhe antikushtetues. Për përvetësimin e kompetencave, presidenti sqaron se akuza ka të bëjë me konstatimin e emërimit të Arta Vorpsit si gjyqtare kushtetuese nga kreu i KED-s, pasi presidenca nuk u shpreh brenda afatit 30 ditor nga dërgimi i listës. E drejta për të emëruar apo konstatuar emërimin automatikisht të 3 prej antarëve të gjykatës kushtetuese i takon ekskluzivisht presidentit të Republikës. Përpjekja e kryetarit të KED-s që nëpërmjet një manovre të paligjshme dhe të qëllimshme të konstatojë emërimin e zonjës Arta Vorp si antare të gjykatës kushtetuese, duke dërguar listën për botim në fletoren zyrtare,
përbën përvetësim të kompetencave të presidentit të Republikës nëpërmjet ushtrimit të tyre në mënyrë të padrejtë. Presidenti thot se prokuroria duhet të sekuestrojë materialet audio dhe procesverbale të mbledhjeve të Këshillit të Emërimeve në drejtësi, i bindur se aty do gjejë edhe shkelje të tjera të Ardian Dvoranit. Presidenti i Republikës i rekomandon organit të akuzës të sekuestrojë menjëherë kopje të regjistrimeve nga sistemi i regjistrimit audio për të gjitha mbledhjet e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, prej të cilave do zbulohen edhe fakte e të dhëna shtesë për te atyre të parashtruara në këtë kallëzim. Me prioritet në punën tuaj është sekuestrimi i procesverbaleve audio të datave 21 shtator 2019 dhe 9 nëntor 2018 për të evituar dëmtimin apo manipulimin e tyre të qëllimshëm. Presidenti i Republikës i kërkon organit të akuzës që të përfshijë në listat e personave që mund të japin të dhëna të vlefshme për hetimin edhe kandidatët për 4 vakancat në kushtetuese, antarët e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, këshilltarët dhe sekretarin pranë gjykatës së lartë, që kanë shërbyer si ndihmësa dhe sekretar për çdo rilator dhe KED-n, si dhe të gjithë të pranishmit në mbledhje. Ardian Dvorani, kreu i Këshillit të Emërimeve në drejtësi, e ka konsideruar si një shantazh këtë padim të presidentit Meta dhe thotë se është i gatshëm të japë shpjegime përpara organeve ligjore. Në një reagim të tij, ai deklaron se kallëzimi penal nuk bazohet në fakte. Deklarimet e zhurmshme të presidentit bazohen në një vlerësim dhe interpretim tërësisht gabuar dhe as pak profesional të kushtetutës dhe të ligjit, ka shkruar në reagimin e tij Ardian Dvorani. Dhe me situatën që shkruar në vend se takon emërimit antarëve të rinj në gjykatën kushtetuese, presidenti i Republikës Ilir Meta ka njohur sot edhe kryetarët e partive të cilët dogjën mandatet parlamentare. Në takimin që aleatët e opozitës zhvilluan për afro 90 minuta në presidencë, u njohën nga kreu i shtetit Ilir Meta me prova që sipas presidentit faktojnë ndërhyrjen flagrante në procesin e emërimit të gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese dhe të shkeljes së kushtetutës. Këtë qëndrim e konfirmoi pas takimit kreu i demokratëve Lulzim Basha. Këto prova dhe fakte të rënditshme vërtetojnë se qëllimi vetëm i këtij kryeministrit dhe kësaj qeverie është jo zbatimi i reformës në drejtësi, por kapja e institucioneve të drejtësisë dhe në veçanti kapja e gjykatës kushtetuese. Partia Demokratike dhe aleatët tanë kanë konsideruar prej fillimit këtë një grusht kushtetues, përtej kësaj edhe një provë më shumë se me këtë qeveri reforma në drejtësi është e rrezikuar, drejtësia e pavarur që nuk mbron po ndëshkon politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, mbetet një iluzion. Ne kërkojmë vënien në funksionim sa më shpejt të gjykatës kushtetuese, të gjykatës së lartë, të SPAK-ut dhe BKH-s, sipas kushtetutës dhe jo sipas planeve, anktheve dhe problemeve korruptive të qeverisë aktuale. Kriza politike dhe reforma zgjedhore ishte një tjetër çështje e diskutuar në presidencë. Basha konfirmoi angazhimin e opozitës dhe akuzoi kryeministrin se ka refuzuar dialogun dhe ndërmjetësimin ndërkombëtar. Prej më shumë se 2 muajsh opozita ka shprehur gatishmërinë e saj për të kontribuar përmes një dialogu transparent për një reformë zgjedhore dhe zbatimin e kësaj reforme siç e kërkon Bundestagu. Prej më shumë se 4 muajsh Edi Rama ka refuzuar dialogun dhe ndërmjetësimin ndërkombëtar të ofruar të paktën në 4 raste nga institucione ndërkombëtare në një tentativë për të mbuluar krizën e thellë politike ku ndodhet vendi. Për dalje nga kriza, zgjidhja e vetme sipas opozitës janë zgjedhjet e parakoshme dhe mbajtja e atyre parlamentare lokale në një ditë. Nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë alibi për të vonuar zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe zgjedhjet vendore kushtetuese në të njëjtën ditë si rrugdalja e vetme nga kriza. Veç opozitës jo parlamentare, presidenti Meta takoi pasdite dhe i shkreun në shtetit Recep Mejdani. Në një postim në Facebook, Meta thekson se gjatë bisedës u diskutuar për zhvillimet e fundit dhe rëndësinë e zgjidhjes së krizës së rëndë politike dhe institucionale. Partia Demokratike ka propozuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore që partitë politike të financohen 100% nga buxheti i shtetit gjatë fushatës elektorale, por duket se ky propozim i bërë nuk ka gjetur mbështetjen e opozitës parlamentare dhe të LSI-s. Demokratët ju bashkuan dhe hetuesës së dytë të thirrur nga OSB për reformën zgjedhore. Ivi Kastor i solli në takimin e kësaj të martë ku ishin të pranishëm dhe ekspertë huaj propozimin për financimin e partive politike 100% nga buxheti i shtetit dhe kriminalizimin e financimeve private. Qëllimi imediat është për t'i vënë një kufi të qartë shpenzimeve zgjedhore dhe përfutjen e nocionit që në asnjëherë, në asnjë rast dhe në asnjë rrethant, financimi privat nuk duhet të kalojë financimin shtetëror për atë që partitë marrin nga buxheti i shtetit. Majoranca nuk ka patur një pozicionim të prerë mbi këtë propozim të demokratëve.
edhe pse më herët janë shprehur skeptik, pasi do të rëndonte buxhetin e shtetit. Sipas Damian Gjiknurit, në këtë fazë pjesëmarrja e opozitës është me rëndësi për një reformë gjithëpërfshirëse. Ai ndalet tek një tjetër aspekt i financimit të fushatave zgjedhore, reklamat mediatike. Ka diskutime nga më ndryshme, problemet kryesore janë aspekti i raportimit, kufizimet në shuma, por mbi të gjitha dhe idetë e hedhura dhe kërkesa që kanë ardhur nga disa institucione ndërkombëtare për të kufizuar reklamat politike mbase dhe për të ndaluar fare ato. Propozimi i demokratëve nuk gjen mbështetjen e opozitës parlamentare, e cila vazhdon të moshojë idesë së ndryshimit të sistemit. Rudina Hajdari propozon referendum dhe thotë se ka dhe mbështetjen e presidentit Ilir Meta. Që është goxha e vështirë për të realizuar, por ndoshta edhe me mbështetjen e presidentit dhe me faktorët e tjerë politik mund ta realizojmë këtë objektiv për gjithë shqiptarët. Edhe aleatët e demokratëve nuk duken entuziast për këtë propozim të tyre, që vetkaso e cilëson si drastik. Lëvizja Socialiste për Integrim ka propozuar që financimi të jetë ndarë mes buxhetit dhe donatorëve. Në zyrën e kryetarit Partisë Demokratike ka qenë ditën e sotme edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Takimi është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe ka zgjatur për rreth 1 orë. Mësohet se në fokus kanë qenë zhvillimet më të fundit të reformës së drejtësisë dhe reforma zgjedhore. Pas takimit asnjëra nga palët nuk ka bërë komente për mediat. Prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku pritet që të ankimojë renditjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë në garën për prokurorin e përgjithshëm. Ajo aty është renditur e dyta dhe ka kërkuar Këshillit që t'i vënë në dispozicion pikëzimin e detajuar për të 3 kandidatët. Kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku nuk pajtohet me renditjen që Këshilli i Lartë i Prokurorisë i bëri asaj në garën me 2 kandidatë të tjerë për postin e prokurorit të përgjithshëm. Marku i ka kërkuar Këshillit të vënë në dispozicion pikëzimin e detajuar nga 11 anëtarët e tij, në mënyrë që të vlerësojë të drejtën për të ushtruar ankimim kundër vendimit. Ajo u rendit e dyta me 406 pikë. Lista kryesohet nga Ulsian Çela me 459 pikë dhe e treta u rendit Fatjona Memçaj me 362 pikë. Lista e 3 kandidatëve u miratua në 14 nëntor nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë me shumicë votash. Kryeprokuroria e përkohshme është e vetmja që ka kërkuar informacion për procedurën e pikëzimit. Përmes një shkrese drejtuar këtij institucioni, Arta Marku kërkon gjithashtu të njihet me metodologjinë e ndjekur në këtë rast. Burime nga organi qendror i akuzës konfirmojnë për TV Klan se Arta Marku pritet të ankimojë të mërkurën vendimin, ditë në të cilën përfundon edhe afati për këtë procedurë. Ankimimi i Arta Markut në gjykatën administrative të apelit do të sillte vonesa në këtë proces. Vetëm pas shurtimit të ankimimit në gjykatë, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të mund t'ia përcjellë listën kuvendit për të zgjedhur kryeprokurorin e ri. Kuvendi duhet të zgjedhë brenda 30 ditësh me 84 vota njërin prej 3 emrave në listë. Nëse nuk arrihet kjo shumicë, automatikisht i pari i listës zgjidhet prokurori i përgjithshëm me mandat 7 vjeçar. Sipas ministres Balluku, Ministria e Financave jo vetëm që ka refuzuar financimin e disa projekteve të reja, por ka ulur edhe financimin për akset ku po punohet. Ndaj si alternativë të vetme shikohet ndërtimi i veprave publike me koncesion. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka kërkuar ndihmën e deputetëve të Komisionit të Veprimtarive Prodhuese që të ndërhyjnë në mënyrë që të alokohen më shumë fonde vitin e ardhshëm në buxhetin e veprave publike. Ministra Belinda Balluku tha se jo vetëm që të gjithë projektet e reja që janë propozuar janë refuzuar nga Ministria e Financave, por dhe ato që kanë nisur rrezikojnë financimin. Çështjen më kritike ajo e lidhur me kurrudhën Tiranë-Durrës-Rinas, ku edhe pse fondi po jepet nga Bergj, është ulur pagesa për shpronësimet dhe TVSH dhe e njëjta problematikë është ndeshur dhe me aksin Qukës-Qafpllocë. Fatin më të keq ku nuk është alokuar asnjë fonde ka patur segmenti Korçër-Sek dhe studimi i ndërtimit të rrugës Tiranë-Kryj. Do të luteshim Ministrisë Financave që financimin e projekteve ekzistuese të bëhej në kohë dhe mos pengohet truria e tyre dhe si rrjedhoj të mos ndryshojë fati i dorëzimit. Pavarësisht kësaj situate, Balluku tha se brenda pak ditëve do të shpallet një paketë me 3 projekte të rëndësishme në infrastrukturë, të cilat do të bëhen me koncesion përmes investimit privat: tuneli Llogaras, rruga Kashar-Rogozhin dhe aeroporti i Vlorës. Me identifikimin e problematikave kryesore të projekt buxhetit të reduktuar infrastruktura do jetë sërish kali i fort i betejës për qeverinë Rama për 5 vitet e ardhshme. Lidhur me infrastrukturën ajrore, ministra tha se linja ku është aksioner shtetit shqiptar Air Albania do të nisë fluturimet në disa kryeqytete europiane me një avion të tretë vitin e ardhshëm, ndërsa pritet zgjerimi i pistës së aeroportit të Rinasit që të nisin fluturimet transoqeanike Tiranë-SBA. Avionin e tretë do ta dërgojmë në Londër, në Bruxelles, në Athinë,
ndoshta nga pranvera dhe në Amsterdam. Lidhur me rrëshqitjen e tunelit të Morizit në rrugën e Arbrit, ministrja tha se janë duke u studiuar mundësitë për gjetjen e një zgjidhjeje teknike, ndërsa punimet në pjesën tjetër të rrugës vazhdojnë me intensitet. Në fund të muajit nëntor do të hapen tërësisht për trafikun të dy anët e rrugës së bypassit të Fierit. Dy janë sektorët ku puna në të zezë vjen që të mbetet ende një problem hoteleri, turizmi dhe fasonët. Hoteleri, turizmi dhe industria e tekstileve e këpucëve janë sektorët më problematik për numrin e lartë të punonjësve informal. Sipas Inspektoriatit Shtetëror të Punës, një pjesë e madhe e bizneseve në këta sektor fshehin numrin real të punësuarve. Formalitet vjetre në përgjithësi në të gjitha subjektet, por ai që ka qenë një fenomen, pjesa e turizmit. Gjetjet ishin të mëdha, janë gati afërsisht e 3.000 persona informal, fasoneria, e cila nuk është më në pozitat që ka qenë dikur, por që ka pjesë informaliteti. Për shkak të bizneseve të shumta në këta sektor, qyteti me numrin më të lartë të punonjësve informal vijon të mbetet Durrësi. Ka qenë Durrësi në rajoni me problemin më të madh lidhje me informalitetin, po sigurisht Elbasanin, Tiranën, Vlora gjithashtu, Kuksi. Në të gjitha rastet abuzive, Inspektoriati ka marrë mas pezullimi për biznesin deri në formalizimin e punëmarrësve. Sipas Instat, rreth 66% të punësuarve në vend janë angazhuar në sektorin e shërbimeve, por një peshë të konsiderueshme zë edhe industria me 27% dhe mbas ajoje bujqësisë. Janë gjendur të tjera shuma parash të cilat u grabitën në pistën e Rinasit, ngjarje e cila ndodhi në prill të këtij viti dhe ato janë konfirmuar se përkasin një banke të nivelit të dytë. Gjykata ka pranuar sot kërkesën e prokurorisë për të shtyrë me 3 muaj të tjera hetimet për daljen e analizave të ADN-s. Policia ka zbuluar shuma të tjera parash të grabitura në aeroportin e Rinasit më 9 prill të këtij viti. Mësohet se bëhet fjalë për 5.000 euro të gjetura në shtëpinë e të arrestuarit Elton Pikli, i dyshuar si autori grabitjes. Një pjesë tjetër është gjetur në banesën e babait të Renaldo Sulës, edhe ky arrestuar për grabitjen. Sipas të njëjtave burime, paratë e gjetura janë konfirmuar si përkasin një banke të nivelit të dytë. Sot gjykata e krimeve të rënda ka pranuar kërkesën e prokurorisë për kryerjen e analizës ADN-s për Elton Piklin dhe Oltjan Veselin pasi ky i fundit kishte refuzuar të bashkëpunonte. Gjykata ka pranuar edhe kërkesën tjetër të prokurorisë për zgjatjen e hetimeve dhe me 3 muaj të tjerë. Në grabitjen e Rinasit u arrit të merreshin rreth 6 milionë euro, ndërsa gjatë përplasjes me armë me policin mbeti i vrarë Admir Murataj. Përveç Piklit dhe Sulës të arrestuar për këtë grabitje janë edhe Oltjon Veseli, Alkond Bengasi, Sajmir Çela dhe shtetasi nga Kosova Ragip Hajdini. Alkond Bengasi ka pranuar të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë. Policia greke ka asgjësuar një grup kriminal i cili trafikonte sasi të mëdha droge dhe ka sekuestruar më shumë se gjysmë ton kanabis. Në pranga kanë rënë 4 shqiptarë nga 29 në 37 vjeç, si dhe një mitur grek pjesëtar i grupit. Ata mbaheshin prej disa muajsh në survejim derisa u lokalizua vendi ku magazinohej droga dhe goditja u krye me 2 operacionet të njëkohshme në Athinë dhe në Korinth. Kanabisi i sekuestruar arrin në 560 kg dhe policia vlerëson se nga shitja grupit do të përfitonte mbi 820.000 euro. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Shohim tani zhvillimet që vinë nga Kosova. Aty duket se janë ndërprerë bisedimet për formimin e qeverisë së re mes lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s deri në zyrtarizimin e rezultatit të zgjedhjeve, proces i cili pritet që të përfundojë javën e ardhshme. Lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë ndërprerë bisedimet për krijimin e qeverisë së re. Zyrtarët e LDK-s thonë se ata do të rinisin pasi të jetë certifikuar rezultati i zgjedhjeve. Aktualisht, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur të rinumërojë mbi 50% të votave dhe rezultati përfundimtar pritet të dalë javën e ardhshme.
Në rast të hyrjes së koalicionit nis me AKR në kuvend, LDK dhe Vetëvendosja pritet të kenë 57 deputet, ndërkohë që për të formuar qeverinë duhen 61 deputet. Këto dy parti janë të interesuara që në koalicion pas zgjedhor të marrin edhe partit e komuniteteve jo serbe, e që janë 10 deputet. Komandanti i Komandës së Përbashkët të Forcave Aleate në Napoli, admirali James Fogo, kërkoi formimin e qeverisë. Tani e keni mundësinë që të formoni qeverinë e re. Zgjedhjet ishin të lira dhe shumë gjëra të mira kemi dëgjuar. Kështu po i them popullit të Kosovës dhe zyrtarëve të rinj të zgjedhur që të shtyjnë këtë shtet në stabilitet dhe prosperitet. Ceremonia e ndërrimit të Komandës së KFOR-it në Prishtinë bëri bashkë krerët e shtetit të Kosovës, ndonse kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj ka kritikuar ashpër presidentin për projektin, siç thot ai, për ndarje të Kosovës, ata u pan duke u përshëndetur bashkë. Fituesi i zgjedhjeve Albin Kurti qëndroi distancuar duke u shmangur takimit me krerët e shtetit. Presidenti i Turk Recep Tayyip Erdogan thotë se nuk do të tërhiqet nga marrja e sistemit raketor rus S-400 edhe pse kjo kundërshtohet nga NATO, njëkohësisht edhe nga Shtetet e Bashkuara. Turqia nuk do të heqë dorë nga sistemet ruse të mbrojtjes raketore S-400, të cilat i bleu gjatë këtij viti pavarësisht kundërshtimit të ashpër të NATO-s. Vendimi është bërë i qartë nga presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, i cili madje tha se qëndrimin ja ka shprehur qartë homologut të tij amerikan Donald Trump gjatë takimit që patën javën e kaluar. Ne i kemi thënë presidentit të Shteteve të Bashkuara Donald Trump se heqja dorë e Turqisë nga sistemi i mbrojtjes raketor rus S-400 nuk vihet në diskutim dhe zgjidhja duhet të gjendet në dritën e këtij realiteti. Dy liderët u takuan në Shtëpinë e Bardhë me qëllim sheshimin e dallimeve në arritje mes dy vendeve aleate. Washingtoni mbroni den se S-400 përbën një kërcënim serioz për avionët luftarak F-35 dhe ka pezulluar Turqinë nga programi ku ajo është blerëse dhe prodhuese. Madje, Shtetet e Bashkuara kanë paralajmëruar sanksione ndaj Ankaras, por ende nuk i kanë imponuar ato. Por kjo nuk e tremb as pak liderin turk, i cili gjatë fjalës së tij në parlament para anëtarëve të partisë së tij, tha se i kishte thënë kreut të Shtëpisë së Bardhë se nëse Shtetet e Bashkuara nuk ndryshojnë qëndrim për avionët F-35, Turqia do duhet të kërkojë alternativa për të përmbushur nevojat e saj mbrojtëse afatmesme. Një Amerikan dhe një Australian të cilët u morën peng nga talibanët në Afganistan janë liruar në këmbim të 3 burgosurve të grupeve militante. Talibanët afgan kanë liruar 2 pengje nga perëndimi në këmbim të 3 komandantëve të burgosur të grupit të militantëve islamik. Amerikani Kevin King dhe australiani Timothy Wicks u morën peng në gusht të 2016 në Universitetin Amerikan të Afganistanit në Kabul, ku të dy punonin si profesor. Lajmi u bë i ditur nga presidenti Ashraf Ghani. Ne kemi vendosur të lirojmë 3 anëtar të grupimit të talibanëve, por ne kemi vendosur një mekanizëm që lirimi me kusht i tyre të mos nënkuptojë forcimin e radhëve të armikut dhe intensifikimin e sulmeve të tyre. Shkëmbimi të burgosurve ka rritur shpresat për nisjen e bisedimeve të paqes në Afganistan, për t'i dhënë kështu fund luftës që zgjat prej dekadash tashmë. Deri tani talibanët nuk kanë pranuar të ulen në bisedime me qeverinë sipas tyre kukullt të Kabulit, por kanë biseduar me Shtetet e Bashkuara një plan për të rreqjen e trupave amerikane në këmbim të garancisë për siguri në vend. Por presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ndaloi bisedimet muajin e kaluar, bashkë me shpresat për t'i dhënë fund luftës pas vdekjes së një ushtari amerikan dhe 11 personave të tjerë në një sulm me bomba në Kabul. Janë autoritetet në Filipinë të cilat duket se kanë gjetur një zgjidhje mjaft efektive kundër ndotjes. Aty për çdo kilogram mbetje plastike, për çdo 2 të tilla jepet 1 kilogram oriz falas. Ky është fshati Bayanan në afërsi të Manilës në Filipine, që ka bërë bujë me një zgjidhje të veçantë për të bërë ballë ndotjes nga mbetjet plastike. Autoritetet lokale shpërndajnë 1 kilogram oriz falas për banorët, nëse këta të fundit dorëzojnë 2 kilogram mbetje plastike. Mbeturinat më pas dërgohen në impjantet e riciklimit të ngritura nga qeveria qendrore. Kanë peshuar deri më tani 14 kg mbetje plastike, për të cilat përfitoi 7 kg oriz falas. Për ne është ndihmë e madhe nëse marrim të paktën 1 kg oriz në ditë. Në Filipine, 1 kilogram oriz kushton 70 cent. Për shtresat e varfra, ky çmim nuk është edhe aq i lirë, ndaj edhe kjo zgjidhje është me tepër leverdi, si për ata, ashtu edhe për ambientin. Deri më tani janë grumbulluar mbi 300 kg mbetje plastike, si qese dhe shishe. Filipinet konsiderohen si shkaktari më i madh i ndotjes detare me mbetje plastike në Azinë Juglindore.
Në Tiranë është mbajtur forumi i parë i të rinjve të organizatave të vendeve adriatiko-joniane. Në fokus janë çështje të cilat kanë të bëjnë me bashkëpunimin mes të rinjve, por njëkohësisht në qendër të vëmendjes është edhe mbrojtja e mjedisit. Organizatat më të mëdha rinore të vendeve adriatiko-joniane janë mbledhur në Tiranë në forumin e tyre të parë, duke vënë theksin tek pesha që ka brezi i ri. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi kërkoi prej tyre që të bëhen pjesë aktive e çështjeve globale mjedisore dhe zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit në Shqipëri dhe rajon. Nëpërmjet aktivizimit renor, nëpërmjet tureve të përbashkëta, nëpërmjet lëvizjeve të gjithmonë më shumë të rinjve edhe në rajonin jo vetëm të Adriatikut, por dhe më gjerë, sidomos të Evropës Veriut, ne të kemi mundësi të kryejmë politikat përbashkëta. Ndërsa kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i vlerësoi nismën e qeverisë shqiptare dhe atyre të rajonit për të krijuar një hapësirë ballkanike, ku përfituesit kryesor do të jenë të rinjt. Të udhtojnë pa barriera, të udhtojnë pa pengesa, të kenë mundësi që diplomat e tyre të konvertohen pa kaluar një kalvar burokratik të pa imagjinueshëm të dy vendeve fqinj që fare mirë mund t'i ulin këto barriera. Kryeqyteti shqiptar është finalist për të shpallur kryeqyteti evropian i rinisë për vitin 2022. Revista prestigjioze GQ i ka kushtuar kopertinën e saj Jennifer Lopez. Ajo e ka konsideruar këtë këngëtare se ka arritur mjaft gjatë këtij viti. Kopertina e revistës prestigjioze GQ për nëntorin është kushtuar divës së muzikës Jennifer Lopez. E ka quajtur ikon të 2019-s dhe ilustrimet janë mbase më shumë. Veshur me fustan të zi lëkur, me flok të çrregullt, grim minimalist, Jennifer mbase për herë të parë më shumë se seksi është shprehëse, miksimi transparentes me transgresiven. 50 vjeç me format që nuk e tradhtojnë kur, Jennifer rëfen se bën gjithmonë atë që do, moto e cila e ka quar më larg se ëndrat e saj të fëmirisë. Këngëtarja ka folur edhe për pjesëmarrjen e saj në Super Bowl Show 2020, ku do të performojë bashkë me këngëtaren kolumbiane Shakira. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, si zakonisht ju ftoj që të qëndroni më tej me Klan.